Të rinjtë e gjilanit e sapet me zvejtë e i qërojnë me thika, e pasohet nga përdurimi tyre për pak sa nuk u bën fatale për 4 djem në lagjën Dardania. Njerën nga ta pësoj më së shumti. Dolën të tratë me thika, më flokën, qëtu më ka rogë fillim një herë, tani të dytë më kanë sëllu me thika, njani qëtu shpinë dhe njani në kam. Ngjarja ndodhi shumë pranë ambulancës së lagjës, ku mjekët tregojnë për pacientët që mjekuan me urgjencë. Ka ardhur gjendje shumë të rëndë, ka pas thërrje në 5 pjesë të trupit. Ka pas në regionin e mamës, në regionin e lumbal, në toraks, edhe në pjesën e femurit. Ka pas gjakderdhe thatashme, në për momentin e mundu më pari, më janë gjakderdhën, intervenimin ndihmën e shpejtja që na dhon. Kjo mjekë thotë se frika më e madhe ishte se mos pacientët pozicionin sërish në ambulant në mungesë të policisë. E kjo fundit konfirmoi rastin, ndërsa njoftoi se arrestoi dy persona të moshës 20 vjeçare. Policia pranon tani pas ngjarjes se është duke punuar në parandalimin e rasteve të tilla.